Megjithëse Kosova nuk pati mundësi të drejtojë asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, pasi nuk është antar e kësaj organizate, ajo ishte pjesë e sesioneve dhe forumeve të tjera të mbajtura këtu. Në intervistën për Zërin e Amerikës, presidentja Atifete Jajaga tha se kishte lobuar për të bindur vendet e ndryshme se nuk ka arsye që Kosova të mos jetë antare Kombeve të Bashkuara. Se nuk është e drejtë që Kosova të shifet si pengesë nga shumica vendeve që tjetë antar e organizatës e Kombeve të Bashkuara, po ashtu nuk është e drejtë dhe duhet ju shmangeve ideve dhe logjikës që ka kthim mbrapa, sepse nuk do të ketë kthim mbrapa. Kosova është vendi pavarur, Kosova është shtet sovran, katërsinë e saj territoriale dhe ashtu atill është e njohur nga shumica e vendeve të botës deri më tani janë 84 dhe kjo është rruga jonë drejt integrimeve euroatlantike. E pyetur rreth kritikave të shprehura në Kosovë për vendimin e gjykatës kushtetuese për çështjen e imunitetit të deputetëve, vendim ky që çoi në vendjen e deputetit Fatmir Limaj nën arrest shtëpie, presidentja Jajaga tha: "Nuk dua të dëshiroj si presidente e vendit të komentoj raste individuale, dhe sepse unë duhet të mbroj dhe të mirëmbajnë kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë së vendit tonë. Gjykatat janë të pavarura në punën e tyre dhe në funksionin e tyre, nuk janë të ndikuara ndaj politikës dhe hetuesia është ajo e cila e përcakton fajsin apo pafajsin e një individi dhe të gjithë jemi të barabart për para ligjit si individ dhe jo si funksione." Nuk është e qartë nëse çështja e vendkalimeve kufitare mes Serbisë dhe Kosovës mund të përfshihet në bisedimet ndërmjet dy vendeve që pritet të rifillojnë në 27 dhe 28 shtator në Bruksel. Zonja Jajaga tha se regjimi kufitar me Serbinë është i njëjtë si regjimi me shtetet e tjera fqinje. Funksionimi i dy pikave kufitare në mes të Serbisë dhe Kosovës është një vendim apo është një e drejtë legjitime e institucioneve të Republikës së Kosovës, që ka pasur një përkrahje të plotë nga bashkësia ndërkombëtare apo nga institucionet ndërkombëtare dhe Kosova është një zonë doganore dhe regjimi kufitar me shtetin fqinë të Serbisë është regjim i njëjtë kufitar si kurse që është edhe me vendet tjera fqinje si që është Macedonia, Mali i Zi, Shqipëria dhe nuk ka kthim mbrapa se dhe ne jemi të interesuar që sa më shpejt që është mundur të kthejmë normalitetin në të këto tri komuna në veri të Kosovës për komunitetin apo për minoritetin sërb në këto tri komuna dhe dalja nga ky proces është sundimi i mirëfillt i rendit dhe ligjit, po ashtu duhet të zbatohet në përputhshmëri plani i atestarit apo paketi i atestarit dhe duhet të mbahen zgjedhjet lokale në mënyrë që të kemi të zgjedhurit legjitim dhe legal që të cilët mund të përfaqësojnë dhe të mbrojnë interesat e qytetarëve edhe në këto tri komuna dhe po ashtu të përmbahen kushtetueshmërisë dhe ligjshmërisë së vendit tonë. Por a ka Prishtina ndonjë ofertë të re për të nxitur serbët në veri të pranojnë institucionet e shtetit të Kosovës? Presidentja Jajaga tha se serbëve në veri duhet u shpjegohet se Kosova është vendi pavarur. Sa i përket tri komunave të veriut të Kosovës, sepse kjo është çështje gjeografike, nuk është çështje politike, nuk është çështje territoriale, po ka të bëj me tri komuna në veri të territorit të Kosovës, që është komuna e Leposaviqit, komuna e Zubin Potoku dhe komuna e Zveçanit. Dhe ne duhet të angazhohemi më shumë që të shpjegojmë këtyre qytetarëve që Kosova është vend i pavarur, është vend sovran dhe që katërsinë e saj territoriale dhe e tillë, e thashë edhe më herët, është pranuar nga 84 shtete dhe kjo nuk ka alternativë tjetër dhe duhet të shmangeve ideve deri më tani që nuk ka atisari plus, nuk ka status të veçantë dhe e ardhmja e qytetarëve serb në Kosovë, pa marrë parasysh në pjesën jugore të Ibrit, ama po në pjesën veriore të Ibrit, është përbrenda institucioneve të Republikës së Kosovës dhe përbrenda këtyre institucioneve drejt integrimeve evropiane. Vetmja përgjegjë sa i përket tri komunave të veriut të Kosovës është
Atisari, që tani është në funksion e Sipër dhe tani që deri më tani i ka treguar rezultatet e saj në pjesën më të madhe të komunave të Kosovës dhe është shumë e rrezikshme ta themi në qoftë se një pjesë e komunitetit të Kosovës do të ishin trajtuar pak më ndryshe nga komuniteti tjetër që i përkasin po të njëjtit komunitet dhe do të kishte nxitur shpërnguljen nga njëra pjesë e Kosovës në pjesën tjetër të Kosovës dhe nuk do të kontribonte paqes dhe stabilitetit dhe jetës